Noizi nuk mban më sekrete, emrin e albumit të ri e ka vendosur ta tregoj për të gjithë fansat. Kush do të donte një album të ri nga Noizi? Me siguri të gjithë fansat e reperit, ndaj Noizi ka vendosur t'u plotësoj dëshirën të gjithëve. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me këtë super projekt, përpara pak ditësh, reperi ka bërë të ditur se ka gati një album të ri që do të publikohet copëza. Noizi ka treguar se këngët do të publikohen çdo javë ose çdo 10 ditë, ndërsa titulli i albumit është zbuluar vetëm së fundmi. Ky projekt i punuar me kaq përkushtim dhe dashuri do të titullohet Alfa, dhe Noizi mund ta gjente një emër më të përshtatshëm se ky për albumin e tij. Alfa, ashtu si që Noizi e ka paraqitur gjithmonë veten e ti, ndër më të parët e repit në Shqipëri dhe i pari që kryeson në top listat.